Agencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura mori zyrtarisht në dorëzi master planin e vjosës së shpallur së fundmi par kombëtar. Ky master plan, sipas kreut të Agjencisë Rajonale të Zonave të Mbrojtura, Gligor Dushi, do mbështetet në dy etapa. Së pari, në realizimin e dëgjesave publike me grupet e interesit për të njohur më gjerësisht me ligjin përkatës dhe me hartimin e planit të menaxhimit të parkut kombëtar të vjosës, ku do përfshihet pjesa investimeve me qëllim realizimin e aktiviteteve social-ekonomike, ku perspektivë do jetë zhvillimi i sektorit agroturizmit përgjatë hapësirës territoriale në të cilën shtrihet parku kombëtar i vjosës përfshirë dhe degët e saj, Drino, Shushica, Lumi Bënçës, si dhe hapësira ujore e liqenit të Virojit. Është padyshim lumi më i veçantë, sepse të gjitha degët e saj janë në rrjedhje të lirë, do të thënë pa pengesa. Për këtë arsye dhe për arsye të shtrirjes së madhe të biodiversitetit që përmban baseni i Vjosës, që është rreth 6700 km katror, në vitin 2022, me një vendim të Këshillit të Ministrave, u shpall park natyror. Vjosa, pa dyshim që është lumi më i veçantë në Evropë për shkak të naturalitetit të saj. Dhe në këtë vit, në vitin 2022, me mendimin e disa shoqërive civile, të Ministrisë Turizmit dhe të Mjedisit, dhe ekspertë të huaj, u caktua dhe u vendos që Vjosa të marri emrin Park Kombëtar, duke u ngritur në nivelin e mbrojtjes nga kategoria e 4 në kategorinë e 2 të zonave të mbrojtura. Në këtë arsye, filluaj puna për shpallin e vjosës Park Kombëtar dhe u përfshi në dy etapa kryesore. Para ishte etapa e parë studimi dhe sensibilizimi në tereni komunitetit dhe i bashkive për këtë veprim që do bënde qeveria shqiptare. Dhe faza e dytë është hartimi i planit të menaxhimit që do të krijohet nga Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura. Parku kombëtar i Vjosës 95% është me sipërfaqe ujore. Domethënë Vjosa komplet është 12727 hektar, ku 95% e saj është sipërfaqe ujore, domethënë sipërfaqe që ka ujë në nivelin më maksimal, domethënë përfshin gjithë shtratin e lumit të Vjosës. Për këtë arsye, në bashkëpunim me shoqëritë civile, me bashkit, me komunitetin e zonës, Ministria Mjedisit dhe Turizmit ka ngarkuar Agjencin Kombëtar të Zonave të Mbrojtura për të hartuar planin e menaxhimit, ku në këtë plan menaxhimit do të specifikohen në zonën qendrore veprimtaritë që do të lejohen dhe do të funksionojnë, dhe në zonën e përdorimit të qëndrueshëm veprimtaritë do të lejohen për shkak të zhvillimit të turizmit dhe të aktiviteteve social-ekonomike. Plani menaxhimit është duke u hartuar, nuk ka patur, domethënë jemi në fazën e dëgjesave publike me komunitetin dhe me bashkit, për të cilat do të vendoset më vonë, kur të përfundojë hartimi i planit menaxhimit. Lumi i Vjosës është i gjatë 272 km. Ajo buron në malet e Pindit në Greqi dhe derdhet në detin Adriatik.